Sindikata e pavarur e policisë pohon se gjykata kushtetuese e Maqedonisë ka pranuar atyre të drejtën për të ekzistuar dhe vepruar edhe përkundër vendimit të mos iniciohet procedurë për vlerësimin e kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë së nenit 4 nga marrëveshja kolektive e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Kryetari i sindikatës Goce Delçev Todev tha se sindikata e Maqedonisë e policisë duhet të ndaloj me njëherë me manipulimet, me të punësuarit dhe kaftuar kryetarin e këtij sindikati të balafaqojnë argumentet. Gjykata kushtetuese ka pranuar të drejtën tonë të funksionimit si sindikate pavarur e policisë dhe pikrisht në vendimin me kërkesë tonën, thuhet se është e papranueshme mendimi për kontestimin e nenit 4, tha Goce Delçev Todev, kryetari i SPP-së. Nga ana tjetër, sekretari gjeneral i sindikatës së pavarur të policisë, Orce Gocevski, kërkoi nga ministri i ri Oliver Spasovski menjëherë të fillojnë bisedimet rreth problemeve të shumta, me të cilat ballafaqohen të punësuarit në Ministrinë e Punëve të Brendshme, mes të cilave ka numëruar mospasjen e ushqimit, qumshtit në njësitë speciale, mos realizimin e mëditjeve. Ata thanë se përfaqësojnë mbi 1500 të punësuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme.